Salah. Agarra flujos e Tirana 3-1. Ole, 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 ole. Tirana, 3-1. E, në kryp njetë pa marrë mu, i ke Brad Pitt Sula, qëre keti, Van Damme Sula. Qëre do më ja, që më vje këtu poshtë balkonit? O, Tirana rrafem 3-1, nuk e mua vetëm 3 piksin, e mua më refrenin. Ue, refren, më ka bo kongë remix ky mu më Tironës, më. Po Tironës një me të shkëpi me udhë në fush, një me të bluzat, rrafin, dit, not, e në. Pu, dile qikni. Dile një qikni. Ka të kap dilli ty më jau, ku a vrejtë më jau? Është gjenetika, më vlla, është genetika. Pa kështu thuj që qeke kokra, e? Ka të nojëm, qa? Pu, Pa juve ju rrafëm. 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1. Po, Tirona, 24, ka 24 kampionat, ju s'keni bo ala 24 neshe më jau. Që pa më të gëti Në mu? gjë këto Selvie vetëm se njëfët burrit të të Madonin. A të thush që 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 omra Madoni, se të kisha shlu Selvien, do kisha ongër 10 ditë pras luzje të Ja, pa zotin, ja. Të për një ja. A murët vesh më janë, e qynë në vetën luzitanët në shti. Këto janë luzinarët, po më tregojnë këto mu. E ne kishim bën kalendar me të kuqe ditë pushimi se kon rraf Tironën. Ue! E Madoni, le të lehi luzitantat, le të shkojnë përpara. E, a ka patum, a ka patum. Ala? Alo, Ala, mamoma. Mirë mbrëma. Oh, gëtë mos ma vej, se nuk ka kam me ty, po jam qif. Jam qif të madhe gëtë, po një gjë, për problem tjetër të kam marrë. Po, flisni, flisni. A do sekonda, duke flisni jam, do sekonda, do sekonda. Dëgjoni, unë kam hapur një universitet privat, Po? edhe do doja të licencohesha, du më qenë rregull me shtetin, kupta? Po? Universiteti është shumë e bukur, bile e kom lëshu shtëpinë time për këta universitetin, kupta? Po juve ku flini? Detja, Po? flenë me Angelina Jolie Sulën. Kush është kjo? Vajza? Ja, lopa. Po juve, zotri, ku flini? Urno? Ku flini juve? O gëtë, po të gjudi ku flemë ne? Apo mos ndofta është një provokim nga ana jote për të ndarë shtratin bashkëshortor me mua? Jo, mërë, zotri, jo, se kam me kë e ndaj shtratin, Nuk e ke, ja? faleminderit. Ju e keni shkollën e lartë? O, 5 osh. O, zotri, po them për shkollën tuaj, zotri, shkollën tuaj. Ja, i ka që ka qenë, e vogël. Po them për arsimimin tuaj. Arsimimin, dia, pa thjesht. Po deshët të më provokoni. Ja, dia të të masja pak pulsin. Qënë keni shakaxhi, zotri. E, që kemi qik shakaxhi, më thonë. Që më bo, O, që më bo? zotri, po ju pyes çfarë shkolle keni kryer? Pa, unë kam fillohen, mëse në 8 vjeçaren, mëse një bona shkollën e natë, universitetin, pastaj thash, o jam të nesërm, pse se bëj edhe gjimnazin, ta kem. Tjetë aty. Shumë mirë e ke menduar. Qa problemi? Okej, çfarë diplomash do jepni? Pa, diploma kemi, ku e lash atë letër, nuk e pasa me vesë, vlla detje i letër, po, më sa më menon kemi për veteriner. Veteriner. Veteriner, kështu. Veteriner, zotri, veteriner. Doktor Lops, mo, po. Po. Kemi marketing. Marketing. Marketing, po. Po. Gjithashtu, neve japim doktoraturë për lapat, edhe master për kos. O, e çuditshme, e çuditshme. E, i kemi të gjitha, të gjitha. Okej, dakor, zotri. Ha. Ala? Alo. O, gëtë. Po stimoj për studentët më të dalluar, keni? Kemi justifikuar me punu ma farta? Ne kemi stimuj për studentët, ne studentët i bëjmë ekskursion atyre studentëve më të dalluar, ne i bëjmë ekskursion me autobus rasti. Shumë mirë, po ku i çoni? Ne i çojmë, hypim në autobus, në lus të vogël, i çojmë deri në lus më. Oh, interesante, O, interesante. shumë interesante, do vesh i ditë e ta bësh këtë ekskursionin? Po, zotri, me kënaqësi. Po pagesa e shkollës. Po pagesa e shkollës për një vit, Po, sa është? po, po, ne kemi menduar për një vit të jetë 2000 euro. A, shumë shtrenjtë e paskeni, zotri. O goc, o me po. gjithë mjesë mrenë. Po pse, çfarë gatuani për Po mëngjes? kemi mjesta, kemi pilaf me qofte, kemi barak me qumësh, kemi papazo beftek, paçakomash, kemi tavë balte edhe krigët mua biesh me i kilqa. O, bo, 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 bo. Në çfarë ore e shërbeni? 7 mjesit. Që në 7 të mëngjesit hani kaq rënd? O, bo, bo, ç'i bëkeni stomaku? Po ç'i boke me stomako, ç'i boke me stomako të goc. O goc, në këtë natë, ne në 103 mjesit mi bo bar lops. O në 7 mjesit ne keni mas dita, goc.